Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar, paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin i profetit ton Muhammedin alayhis salam. Edukata e të shtitjes. Të shtitja është dalja e ajrit nga hunda me forcë për shkak të diçka që e provokon. Të shtitja ka dobi të shumta të cilat i ka vërtetuar mjekësia moderne. Për atë që, tështin, që të shtin dhjetëtrin që dëgjon ka norma shariatike, sepse Allahu i lartësuar e do të shtitjen. Profeti i lafëdërimet dhe pa që Allahu të qofshmi të ka thënë, Allahu e do të shtitjen. Êshtë transmituar në sonet, se si e shprej farenderimin pasi i këtë është dhe jo është fjala Elhamdulillah, falenderimi i për këtë Allahut. Këtë regon se sa madhështore është mirësia Allahut ndaj robit të tij dhe në përmjet mjërësisë së të shtitjes, Allahu i largon ati dëme të shumëta. Pastaj, i ligjësoj ati të thot, Elhamdulillah, për të, të cilën shpërblehet. Kithashtu, pas ja i e thot, Elhamdulillah, ligjësohë të bësh lutje për të. E buhurera, Allahu qoft i kënachu me të, transmiton se profeti lavdërimet dhe paqja Allahu qofshë mbi të ka thënë nëse dikush për ju shtë shtin, le të thot elhamdurillah, dhe vëllaj ose shoku i ti, le të thot jërhakumullah. Jirha, Allahu të më shiroft, nëse i thuhet ati Allahu të më shiroft, le të jakëthej jihdikumullah o jus lihbalekum, Allahu të udhëzoft dhe rrugulloft mëndjen tuaj. Prej të drejtës e muslimanit, kur të shtinë, dhe falenderon Allah në lartësuar është lutja për të, nga i që e të Profeti, lafdërimi dhe pa që Allah o qofshin për të ka thënë, nëse në do njëri për ju të shtinë dhe falenderon Allahun, ka të drejtën nda i shdo që e dëgjon të i thotë Allahu të më shiroft. Allahu të më shiroft në nkupton, të bëft Allahu për atyre që janë të më shiruar, që të jesh gjithmon i shpëtuar. Êshtë e për atë që të shtin të jakëthej me lutje ati që u lutë për të, duke thënë, Jehdi kumullah, o ju slih bëlekum, Allahu të u dhuzoft dhe rrgulloft mëndjen tuaj. Për atë që nuk thot Elhamdurillah, pasi ka të shtirë nuk bëhet lutje. Dhe kur di kusht të shtin, por haron të thot elhamdulillah, është e pëlqyëshme që ai që është afër ti të kujtoj që duhet të thot elhamdulillah, në mënyrë që të lutët për të. Kur dikush të shtin, më shumë se tri herë, nuk bëhet më lutje për të shtimat që kalon herë në tretë, por i thuet të shkuara, Allahu të largoft këtë, ti me gripë. Nëse gjëmatit të shtin gjatë hudbes, se gjumas, mund të thot elhamdulillah me zëtë të ullët, dhe nëse e thot me zëtë të lartë, nuk i lejo gjëmatit të lutët për të. Nëse imami gjatë hudbes të shtinë, i lejohet të thot me zë të dëgjueshëm elhamdulillah. Si vepron xhamati që dëgjon imamin në hutbe të të shtij dhe të falënderoj Allahun. Nëse imami pushon e ndal hutben për shkak të të shtitjes, nuk ka ndalesë nëse lutet për të. Nëse nuk e ndal hutben, nuk bëhet lutit për të sepse akoma hutbja është duke u mbajtur. Nëse një jo musliman të shtin dhe falenderon Allahun dhe dëgjon atë një musliman bën lutje për të Allahu të udhëzoft të falt dhe të largof çdo të keqe. Hebrejt që të shtinin në prani të profetit lavdërimit dhe paqja e Allahut qofshin mbi të, shpresonin që të lutej për ta me fjalën Allahu të mëshiroft. Kurse ai, profeti Alayhis salam, lutesh Allahu ju udhëzoft dhe ju rregulloft mendjen është e papëlqyeshme për atë që është duke bërë nevojat personale të bëj lutje për atë që të shtin. Gjithashtu është e papëlqyeshme për atë që të shtin gjatë kohës ku qëndron në vendin e nevojave personale të thotë elhamdulillah, por i lejo ta thotë me vete. Ai që të shtin duhet ta ul zërin e tij, ta ngrejë zërin te fjala elhamdulillah dhe ta mbuloj fytyrën kur të shtin, se ndoshta diçka del prej gojës ose hundës dhe dëmton atë që është afër ti. Nuk duhet lëvizur koka djathtas dhe majtas në mënyrë që të mos dëmtohet askush.